Më shku nga joja gjithmonë se kur linë një thmije, edhe thët të ka falë Zoti. Po edhe kur vdes, duhet më pajtu që të merë Zoti. Qka shkruhet, nuk më ndalë kush. Edhe ka ndohës që dhe thmijët e mi e kanë hubë jetën. Ta përpallosh një tragedi, është e vështirë, po prapë se prapë, ajë që linë dhe do të vdes. Unë jam shku nga joja gjithmonë se kur linë një thmije, thët të ka falë Zoti. Po edhe kur vdes, duhet më pajtu që të merë Zoti. Ajo është njëra vetme që ne nuk mundëm të intervenojmë. Edhe ajo më ka dhonë një forcë që unë të përballoj këtë dhimbje. Tragedia ka ndodhë me 13/10/2020. Ora 7:05 më mëngjes. Si zakonisht shoqja, fëmijët i dërgon deri te stacioni i trenit me makinë, edhe aty duhet ta kalojnë e kurudhën, dalin anën tjetër. Mirë po, fatkeqësisht çdo ditë fëmia nuk e kanë prit. Domthon, e kanë kaluar kurudhën. Edhe trenin si kanë pa, pse ka qenë rruga drejt shumë atë. Mirë po, gjithmonë të shku nga ajo e që kjo ndodh. Edhe çka shkruhet nuk më ndal kush. Edhe ka ndodhur se 10 fëmijë e kanë humbur jetën. Domethënë njëri ka qenë 17 vjeçar, tjetri 13 vjeçar. Ka qenë një ditë shumë vështirë, jo një ditë prej asaj dite, ka qenë një ditë shumë vështirë për ne, po prapë se prapë kemi përballuar. Humbja e dy djemeve të tij, dashuria e thellë të cilëve për adheun e tyre pasqyronte dashurinë e tij, e nxiti edhe më tej vendosmërinë e Arif Arifajt. Edhe pse ka ndodhur ajo, unë prapë se kum ndërprej aktivitetin. Aktiviteti im ka qenë domethënë prej 19-s, po e ndarshëm për atë tim. Po se kum ndërprej. Domethënë më ka dhënë forcë mua dhe shoqes time, sepse edhe shoqen është me profesion mësuese. Edhe më ka lindë ideja që ka viti 2014, domethënë pra ngjarjes së fëmijëve, kom fillu me hapin e klasave Shqipe në Gjermani. Jo mundu të bëj hapin e klasave Shqipe. Mirë po për shkak që ne ishim hala, në bas pavarësisë shtetit, hala nuk ishim të konsoliduar që shduhet, ndimet e shtetit tonë ishin minimale, kështu që fillu më mirë organizative, ne shqiptarë që ishim të bëjmë ato të pa mundur të mundur, që thmit tonë mës të asimilohen më kënë. Edhe me kohë, po forcën që ma ka dhonë ma shumë ti, ma ka dhonë, dhe më thonë, mas 2020-ish, fëmija që unë, atë djallin e vogër që ka qenë edhe në shkollën Shqipe. Edhe më ka dhonë forcën që më së të ndërprej. Një kohë të shkortën, dhe më thonë, 6-7 mujoshë, këmë stagluma, dhere sa këmë marë forcën, edhe kemë fillu prapë, me gjithë shoqën. Mirë po, këmë pasë përkrahen edhe të komunitetit tonë shqiptarë atje, që janë, edhe kemi nisë me hapë shkollën Shqipe.